Përshëndetje miq të Prizmos. Kjo është edhe koha kur njerëzit duhet reflektojnë. Ky është edhe momenti për të kuptuar që liria është ajo që ne kemi shpërdoruar dikur, nuk e kemi interpretuar mirë, demokracia akoma më keq se sa kaq. Ata që bëjnë shumë politika proteksioniste edhe antiglobaliste me virusin duhet kuptojnë që nuk është çështje kombëtare, është çështje nacionale patriotike, është çështje mondiale, është çështje e përballshme, është diçka e cila ka të bëjë me atë që një nga teoritë e botës është pikërisht ajo e përballshme. Një teori e cila nuk mund ta zgjidhë problemin krejtësisht vetëm. Nuk mundet një laboratori vetëm për shembull të zgjidhë edhe problemin e vaksinës. Tentojnë shtete të ndryshme, por bashkëpunimi e zgjidh më mirë. Eksperjenca në Kinë, eksperjenca në Itali e zgjidh më mirë edhe pikërisht këtë ide. Por unë do të trajtoja shkurtimisht problemin e izolimit. Sa mund durojnë njerëzit? Në Itali dalin për 3 ditë dhe knojnë hymnin e tyre, po mas 5 ditësh nuk do ta knojnë më, se do filloj mërzitja. Jo vetëm mërzitja, por izolimi. Mjaftojnë 2 ditë me 3 ditë me njerëz të shtëpisë, të izolohesh edhe pastaj do filloj smundja, të zë smundja e mungesës lirisë. Nuk shkon dot të pish një kafe, nuk del dot, nuk shkon punë, nuk ke prishur gjithë sistemin tënd të jetës, është prishur ekonomia, është prishur gjithçka dhe prandaj në ditën e 10 fillon edhe stresi nga izolimi. Është një burg i praruar, por është ai stresi që pson nga izolimi një i burgosur. Ne po vetë burgosurin sepse nuk ka mjete të tjera. Domethënë bota nuk e përballon dot pikërisht atë shtim progresiv të jashtëzakonshëm të fatkeqësisë, të përhapjes dhe vdekjes sidomos të moshave. Dhe për këtë duhet menduar realisht si do të përballohet dita e 10, dita e 15, ose nuk e di, dita e 20, e cila është pastaj një problem i madh. Një problem i jashtëzakonshëm për vetë izolimin, për qëndrimin me orë të gjata në shtëpi, për ngushtimin e lirisë në mënyrë të jashtëzakonshme, pavarësisht se në kohën e sotme smartphone-et bëjnë punën e tyre dhe duhet thënë fati i madh që ekziston interneti dhe ekziston informacioni në këtë lloj drejtimit. Ajo që desha të them unë është pastaj papërgjegjshmëria e jashtëzakonshme atyre njerëzve që kanë njerëzit e dobët dhe sidomos pleqt. Është një fjalë e urtë në Evropë që thotë që mbrëmja di shumë herë më tepër se sa mëngjesi, i cili nuk ka shanse t'i di ato që nuk mundet t'i di ato që sigurisht i di mbrëmja. E kam fjalën për moshat. Nuk mund të tregohet një mungesë e tillë respekti për moshat. Dihet qartë që po të preken ato janë më vulnerabël, sidomos edhe të smurët, kur janë edhe të smurë për më tepër ose me probleme të frymëmarrjes që do vdesin. Prandaj duhet një farë mënyre respekti ndaj tyre. Nuk mund të jemi një shoqëri e tillë koktule e pa kuptueshme që nuk respekton moshën. Që të vi dita si në Itali që pastaj të zgjedhë shtratin, kë dështoj një në moshë aty, një 70 vjeç, një 80 vjeç, apo një 30. Sigurisht të gjithë shkojnë këtë triu duke neglizhuar moshën. Kjo është pastaj një tragjedi brenda tragjedisë. Ndërkohë që ai ka dhënë jetën për pikërisht atë rini, ka dhënë mundin e tij, ka ngritur vendin, ka krijuar të mirat materiale, ka dhënë gjithë kontributin e tij tash ta lësh vdesësh. Se kështu ka shkuar puna kur dynden dhe kur nuk je i Zotit ta përballosh fluksin. Ose kur je në marrëzinë e disa prej budallëve në përbot që kujtojnë se do ta zgjidhë problemin vet ADN-ja e njeriu, pa ndihmën e ilaçeve dhe sidomos kur nuk ke vaksinë. Tjetra është vetë kontrolli i mesdhetarëve që është i pamundur, që kuptojnë vetëm autoritetin, sundimtarin, autoritarizmin. Nuk janë të zot për të kontrolluar veten, për të bërë bej që këto 10 ditë nuk do lëviz, nuk do. Shiko, ka familje që smurin familjen. Ke të ri që smurin pleqt, smurin baballarët e tyre. Ke njerëz që erdhën nga Italia dhe shkuan të japin sëmundjen duke e ditur, duke u thënë
duke i dhënë sëmundjen familjarëve tyne, duke i dhënë sëmundjen mjekëve. Imagjino çfarë popullsie folklorike, ignorantësh, kopukësh, të cilët pastaj shpërndahen edhe akoma më keq edhe në politikë, që nuk kuptojnë se çfarë janë duke bërë në një moment epidemie. Tipik njerëz të papërgjegjshëm që shkatërrojnë jo vetëm shëndetin e tyre, ndoshta ato si gjën gjë, por ju vdes gjyshi, ju vdes mamaja, babai, ju vdesin të afërmit që janë të smur, janë kronik, që ka diçka në zemër ose ka diçka në mushkëri ose kanë insuficiencë nga mushkërita, veshkata, ku diun, bëhet një diçka sebeb që të vdesin. Ndërkohë që është e vërtetuar që moshat e reja preken më pak, edhe janë më të zot ta përballojnë një pandemi të tillë. E kam fjalën që ky vetë izolim po na modifikon jetën, po kuptohet se kush është liria, deri ku vazhdon ajo dhe çfarë duhet të bëjmë për ta ruajtur fort të lirinë tonë. Kur goditet në mënyrë masive, kur goditet në mënyrë globale, tash nuk duhet dalin idiot, psikopat, që bëjnë edhe patriotin e nacionalin e vetëm vetë, se një vend i vetëm nuk i zgjidh dot këto probleme. Është pandemi globale, vdesin njerëzit njësoj kudo në botë. E mos më thonë tash zgjedh një patriotizëm, nuk e zgjedh patriotizmi. E zgjedh mondaliteti, ndërkombëtarizmi, duke u bashkuar bashkë dhe duke bërë ballë bashkë. Kjo është epidemia që duhet t'rregojë që sa ka rëndësi patriotizmi një vendi, ka rëndësi edhe globalizmi. Kështu funksionon. Kështu do modifikohet edhe bota. Ky është një lloj rendi i ri për të kuptuar se sa duhet të kesh privacione për të rregulluar pastaj jetesën tënde. Sepse goditet nga një armik të cilin ti nuk je i mbrojtur dot nga ai. Nuk e shpikur asgjë se i ke çuar për armë gjëra. Këto ishin ato që do të diskutoja. Dhe ajo që do them në fund, pavarësisht se jam për izolimin edhe për ta përballuar me shumë logjik, me shumë vullnet, me shumë dëshirë, jo thjesht si frikë, është që ne nuk duhet bëhemi folklorik. Duhet mendojmë edhe çfarë bëhet, sidomos nga ana e qeverive dhe nga ana e pushteteve, se çfarë bëhet në ditën e 10, në ditën e 15, jo vetëm në ditën e 3 dhe në ditën e 4. Sepse jam i sigurt që fillon stresi i izolimit, stresi i të burgosurit, stresi i të privuarit në mënyrë globale nga një armik i cili nuk të falë, e sidomos nuk falë ata që janë më të dobtit. Ky është edhe momenti për të reflektuar të gjithë bashkë.